Thoni mashallah për pamjen mbrapa. Mashallah. Pastaj vazhdojmë, thot burri më ka ndalë nga marrja e lejes makinës, edhe pashtu më ka ndalë shkollën. A kam drejtun e me i vazhdu vetë. Ki drejt me i vazhdu vetë, nuk duhet me ta ndalë në parim, përveç nëse ka në i vrejtje të caktuar që është nevojshme dhe arsyeshme, po duhet me të spjegu pse, që me ta mush menën edhe ty, që është ma mirë me u largu prej këtyne gjanave se sa përndryshe në esencë, ki drejt me marrë lejen edhe vetë nëse nuk përkra aj. Pastaj tjetra, nëse insiston ai për ju, edhe ngull kom, edhe të qëtë zotin a rujt të lashe, atër matë e vetën, na nuk themi që leja është më e rëndësishme, pra patent shofere, se sa jeta me burr. Jo, nuk është më e rëndësishme. Ti e din burrin tanë, mentalitetin e ti, rrethanat e kështu me radhë. Prandaj, kur them unë, ki drejt vetë pa pyet ata, nuk po të them ty që ti me shku edhe mu përla me të me këtë fjalë teme, se nëse vjen puna të shkruarzimi për një leje të kerrit, atëherë se di sa e vlen as më tepër nëse keni fëmijë së bashku.